Do people really believe that stuff? Filantropi Gates thot se miliona postime në internet me teoritë të shmendura, konspirative kundër ti dhe ekspertit kryesor të së mundjeve infektive në Shëba, Anthony Fauci, vinë si pasojë një përzirje të një pandemijet të frikshme virale dhe rritje së rjetëve sociale. Nobody would have predicted Askush nuk do të parashikonte se unë dhe doktor Fauci do të ishim figura kryesore të teorive djalzore që thonë se ne kemi kryuar pandemin, ose se po mundohemi të përfitojmë nga jo. Jam i befasuar dhe shpresoj të marë fund. Bill Gates, miljarderi që u largua nga posti i drejtuesit të korporatës Microsoft më 2014 për të marrë me fondacionin e ti Bamirës, Bill dhe Melinda Gates ka dhuruar të pak të 1.75 miljard dolar në përgjigjen globale kunder COVID-19 për të mbështetur prodhuesit e vaksinave, diagnostikimin dhe trajtimet të mundshme të koronavirusit që para një viti kur filloj pandemia, milionat e ori konspirative janë shpërndar në internet, duke u shqyër keq informimin rrët koronavirusit, originën e ti dhe motivin atyre që punojnë për ta luftuar atë. Për këtë gjë duhet të kuptojmë se si ndikojnë këto teori në sieljet e njerëzve dhe si mund të zvoglojmë këtë ndikim. Egzistojnë teori që thonë se Dr. Fauci dhe Zoti Gates kryuan pandemin për të kontroluar njerëzit, se ata duan të përfitojnë nga përhapja e virusit dhe se përmez vaksinimi do të injektojnë mikroprocesor për gjurmimin e njerëzve. Gates, i cili sot botoj letrën e ti vjetore me përparsit dhe parashikimet për këtë vit, thot se beson se banorët në vendet e zhvilluara do të shohin fundin e pandemis dhe rikthimin në jetët normale në fund të këti viti, nëse 70-80% e banorëve do të vaksinohen.